Përshëndetje të ndëruar shikues. Tre të arrestuarit për vrasjen e Liridona Murselit, përfshirë dhe bashkëshortin e saj Naim Murselin, do të dalin nesër para gjykatës. Policia e Kosovës bëri të ditur se u konfiskua dhe vetura që dyshohet se është përdorur për këtë vrasje, krahas konfiskimit të armës të kumtuar më parë. Zëdhënësja e gjykatës themelore në Prishtinë, Mirlinda Gashi, njoftoi se seanca e nesër me dëgjimore e tre të arrestuarve për vrasjen e Liridona Murselit do të fillojë në orën 9:30, në të cilën pritet që gjykata të vendosë për kërkesën e prokurorisë. Deri më tani, prokuroria nuk ka dhënë ndonjë informacion lidhur me kërkesën për saktim të masës së paraburgimit. Naim Murseli, bashkëshorti i të ndjerës, dyshohet se ka porositur vrasjen e saj duke paguar 30.000 euro granit plavën që ta krye krimin. I arrestuari i tretë është Kushtrim Kokalla, nip i Naim Murselit dhe pjesëtar i forcës së sigurisë Kosovës. Zyrtarisht, ende nuk është konfirmuar, mirë po mediat duke ju referuar burimeve të tyre, raportuan se Granit Plava e ka pranuar fajsim për vrasjen e Liridona Murselit, duke thënë se Naim Murseli e kishte porositur vrasjen me pagesë. Policia e Kosovës në raportin 24 orësh të publikuar sot bëri të ditur se u konfiskua edhe vetura që dyshohet se është përdorur për vrasjen e Liridona Murselit, krahas konfiskimit të armës për të cilën ishte njoftuar një ditë më parë në kumtesën e përbashkët të prokurorisë themelore në Prishtinë dhe policisë së Kosovës pas bastisjeve në dy lokacione në Gjakov. Krimi i rënd u krye mbrëmjen e 29 nëntorit në rrugën Dalip Alçiç në Prishtinë. Rasti fillimisht ishte kualifikuar si grabitje me pasojat e vrasjes, duke u mbështetur në rrëfimin e Naim Murselit se Liridona Murseli ka qenë vetur me të dhe me dy fëmijët, ku një i panjohur, i armatosur, i ka ndaluar dhe u a ka kërkuar të gjitha gjërat me vlerë dhe pastaj ka qelluar me armë zjarri. Por pas arrestimit të tre të dyshuarve, u hap një pistë krejtë re e hetimit të mëtejshëm për ndryshimin e rrethanave të vrasjes së Liridona Murselit. Presidentja Vjosa Osmani kërkoi dënime të ashpra për vrasësit e Liridona Murselit e vrartë mërkurën brëma në Prishtinë. Ajo tha se është nevojë urgjente që të forcohet zbatimi ligjit dhe kryrësit e krimeve të tilla të llahtarshme përballen me dënimet më të ashpra përpara me ligj. Presidentja Osmani tha se në këto momente ndan dhimbjen me familjen e viktimës si dhe me dy fëmijët e saj. Femicidi është dëshmi rënqethëse që është përfaq pabarazinë e rënjosur thellë dhe dhunën me cilën përballën gratë. Është një rrëfim tragjik i jetëve të shkurtuara brutalisht vetëm për shkak të gjinisë. Humbja e jetëve të grave nga duart e burrave është një njoll në ndërgjegjen tonë kolektive, u shpreh presidentja Osmani. Avokati Arianit Koci vlerëson se vrasja e Liridona Murselit ishte planifikuar dhe porositur me fshehje të gjurmëve të krimit. Në këtë kuadër, lavdron policin për zbulimin e shpejt të vrasjes. Shpreh shqetësimin për dy fëmijët, a i vënë dukje se shkalla e vrasjes së grave nga bashkëshortët është shumë fish më e lartë se sa mesatarja në Evropë. Shtron nevojën për denoncim të çdo rasti në funksion të parandalimit të krimeve të reja, ndërkohë që bisedën me avokatin Arianit Koci e zhvilloi gazetarja Valmira Hoti. Avokat Koci, vrasja Liridona Murselit tronditi fort. Ç'po ndodh kështu? A ka nevojë për ndryshim ligji për ashpërsim të dënimeve ndaj vrasësve të grave, apo problemi është tek zbatimi jo i duhur i ligjit në fuqi, duke qenë se ka pasur kritika që dënimet ndaj vrasësve të grave në të kaluarën kanë qenë të buta? Është shumë shqetësues fenomeni i uksoricidit, pra kjo nuk është femicid, po është uksoricid, kur bashkëshorti e vran gruan, është e kundër ta e mariticidit, gjithë kun botë është shkala më lartë e vrasës së burave ndaj grave, po këtë ne është shumë më lartë se standardi në Evropë dhe në botë, kur dikush vendos me vra gruan, nuk i mendon për pasojët e ligjit, aspërsimi ligjit këtu në këtë rast fare nuk ndimon. Madje, unë e menoj që ligjit janë korekte dhe zbatimi po bëhet në mënyrë korekte. Thjesht këto janë raste që ndodhin, janë raste tragjike, ndoshta duhet më shumë me punu në parandalimin edhe në ngritjen e vetdijes, që kur bashkëshortet kanë probleme ndër me veti, këto raste të paraqiten dhe pastaj kjo në një mënyrë parandalohet ose s'paku të tentohet të parandalohet.
Preokupimi tani është se çdo të bëhet me dy fëmijët pas vrasjes së nënës së tyre dhe arrestimit të babait të tyre, si veprohet në raste kosodore. Gjithmonë problemi më i madh në rastin e uktoricidit është çka ndodh me fëmijën. Tash këtu duhet organe kompetente të mirën me këtë rast, në këtë fatkeqësi madhe, në këtë tragedi. Fati është se këta fëmijë, sa kuptova, janë shteta suedez dhe shteti suedez ka më shumë kapacitete me psikolog dhe me qendrat ndryshme socialit merët me këtë problematik, si do qoftë fati tragjik do t'i përcjellë një kohë këta fëmijë. Tek shohim reagimet e qytetarëve të rëndomt në rrjetet sociale, vihen re përgëzimet edhe për policinë. Ishte veprim efikas i policisë apo rasti ishte i lehtë për të zbuluar me t'u dhënë dëshmia e parë e bashkëshortit të gruas së vrarë? Asnjë vrasje nuk është perfekte, gjithmonë pra në fund gjurmët gjihen, po mënyra se dhe shpejtësia që e ka gjetë policia, ka zbulu, e ka zbardhë këtë rast është me të vërtet për çdo lavdat. Unë jam shumë i kënaqur me punën e policisë, edhe pse unë personalisht, unë nuk jam momentalisht në Kosovë, po edhe publike, ne nuk i dim detajet e rastit, prandaj edhe unë po rezervona me po diçka më tepër, me dhënë ndonjë mendim, sidoqoftë në formën që është bërë, edhe si është zbulu shpejt, policia është për çdo lavdat, për atë sa kemi informacione, kjo vrasje pas ka qenë e planifikuar, se nuk mund është me porosit një vrasje, pa e bërë një plan. E me qenë se ka qenë e planifikuar, kushdo që planifikon, e bënë një plan se si ti fshek në gjurëmët. Me këtë informata pra që ta një dit. Pra, nëse pas ka pas plan për vrasje, edhe ka shpejt policia me zbulu rasin, atër me të vërtet e kanë kry punën një shumë profesionale. Denoncimin e organet ligjzbatuese i rasteve të dhunës ndaj grave që mund të qojnë edhe të vrasja, shpesh vlerësohet se nuk është në shkallën e duhur. Pse ndodh kjo? Që tregon përvoja juaj profesionale prej avokati? Çdo vit po shtohet numri i denoncimeve, po rritet vetdia të qytetarët, po rritet vetdia edhe të bashkëshortët me i raportu rastet, po rritet vetdia edhe të familjarët ku po e vrejnë që nuk ka diçka, që situata nuk përshkon ose që ka ndonjë problem në rreth bashkëshortëve. Si do qoftë, ne duhet me punu, me ngrit vetdijen, me i raportu rastet, e policia njësoj me marë me seriozitet çdo rast të raportuar. Vetëm në formë paranalohen këto ngjarje tragjike. Na ka rënë në sy se në shtetet e rajonit, ku po ashtu vrasja e grave është fenomen shqetësues, po diskutohet për femicidin, për vrasjen e një gruaje nga antarët e familjes dhe shpesh nga partneri. Në këto shtete po shqyrtohet mundësia që femicidit të jetë vepër e posaçme penale. Avokat Koci, mendimi juaj për këtë çështje në kontekstin konkret kosovar? Ne do t'i përcjellim trendet evropiane se kanë përvojë më shumë. Unë sot lexova që në Britani dipon rreth 7 vrasje të uksoricidit, pra vrasje të burit ndaj gruas ndodhin në Britani në muaj, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë dikur rreth 76 raste. Pra ne do t'i përcjellim trendet normal duke i apështatë dhe rrethanave konkrete kosovare, se dhe ne i kemi specifikat tona pse dhe si ndodhin këto raste. Avokat Koci, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit edhe juve. Vrasja e Liridona Demajt ka tronditur opinionin publik jo vetëm në Kosovë. Nesër në Tiranë do të mbahet marshim protestues ndaj femicidit. Drejtësi për Liridonën është motoja e këtij marshimi protestues që do të nisë në orën 11:30 nga Ministria e Mbrojtshme drejt ambasadës së Kosovës në kryeqytetin e Shqipërisë. Gjykata themelore në Prishtinë i caktoi një muaj para burgem Edon Bujupit, që dyshohet se të mërkurën më 29 nëntor vrau me thik Ali Kosovën, baban e gruas së tij në lagjën e Mshirë të Prishtinës. Në njoftimin e gjykatës thuhet se ekziston dyshimi i bazuar se Edon Bujupi ka privuar nga jeta baban e gruas së tij në një përleshje fizike, në cilën ishte përfshirë edhe vëllai i gruas së tij. Ali Kosova nuk i përballoi plagët dhe vdiq në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Në ditëlindjen e ish presidentit Kosovës Ibrahim Rugova, familjen e tij e vizitoi kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku me zyrtar të tjerë të kësaj partie dhe me gjeneratën e parë të shkollës politike të LDK-s që e ka marrë emrin Ibrahim Rugova.
Ata nga afër pan vet historin, atë që bëri lirin, shtetësin e vet demokracin. Kjo historin atë qëndron sot jo vetëm si rikujtimi madhështis, por edhe si detyrim i rukëtimi ton për para. Presidenti ka vetëm ditlindje, prandaj gjithë rrugovistëve urime kjo datë e ditë u shpreh kryetari LDK-s Abdi Gjiku. AK-ja kritikoi qeverin për ignorim të opozitës, duke vlerësuar se buxheti i Kosovës i vitit 2024 i ndarë për komunat është kthyer në buxhet të lëvizjes vetëvendosje. Qëndrimet u paraqitën në konferencë për media. Më herët kryeministri Kurti ka vënë duke rritjen e buxhetit të komunave në vitin e ardhshëm në 654 milion euro. Duke kritikuar qeverin për ndarjet buxhetore për vitin 2024, shefi grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri tha se mbi 22 komuna në Kosovë nuk kanë asnjë projekt të ri. Ai tha se të gjitha kërkesat e komunave janë refuzuar nga qeveria. Qeveria, respektivisht shumica parlamentare e vetëvendosjes, e ka kthy buxhetin e konsoliduar të Kosovës në buxhet të partisë vet. Mbi 22 komuna nuk ka asnjë projekt të ri. Të gjitha amandamentet e komunave, duke përfshirë numër të madh të amandamenteve të Rahovecit, mirë po dhe të komunave tjera, gjitha janë refuzuar. Çka na tregon kjo? Kjo na tregon për një arbitraritet, çështjet që lidhen me votimet e 2/3. Ndërsa deputeti i AAK-s, Paleka, i tha se të gjitha amandamentet nga opozita janë hedhur poshtë dhe se qeveria ka projektuar buxhet vetëm për planet e saj. Po i përmendi disa amandamente, neni rruga Dolz Gjakov, nëse e përshkruni dhe shkoni e vizitoni, ka mbet në gjendje të mjerushme, kur qytetarët dit për çdo dit, dhe thot kanë vështërsi në levizje. Rritja e pensionev, ka qenë amandament i grupit parlamentar të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, prej 120 euro, por edhe kjo kërkes që o kon minimale është injoruar, edhe pse qeveria çdoherë e ka në fjalor që do t'i përkra pensionistët. Kjo qeveri ma tepër ka bërë buxhet, ka projektu buxhet, sa i përket vetëm elektoratit vet dhe klanëve të veta. Buxheti për vitin 2024, i cili u miratua në parim me 14 nëntor, kap vlerën e mbi 3.3 miliard eurove. Më herët, kryeministri Kurti ka thënë se buxheti komunave nga 527 milion euro sa ishte në vitin 2021, do të rritet në 654 milion euro në vitin 2024, duke theksuar se buxheti i vitit 2024 do të jetë prioritet në programin e qeverisë për nevojat e qytetarëve për një ekonomi të fortë me më shumë vende të punës, për shëndetësi gjithpërfshirëse me shërbime më të mira, për arsim të zhvilluar e sundim të ligjit. Marrëdhëniet ekonomike të Kosovës dhe Shqipërisë nga viti në vit po thellohen, vlerësojnë njohës së rrethanave. Të dhëna tregojnë se eksporti i Shqipërisë në Kosovë është dukshëm më i madh se sa eksporti i Kosovës në Shqipëri. Importi i mallrave të Shqipërisë në Kosovë deri në muajin tetor është mbi 220 milion euro, ndërsa Kosova deri më tani ka eksportuar në Shqipëri rreth 80 milion euro mallra. Importi i Shqipërisë është rritur në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vlera e importeve deri në muajin tetor ka të kaluar shumën prej 220 milion eurosh, ndërsa në periudhën e njëjtë në vitin 2022 vlera e importit ka qenë mbi 183 milion euro, ndërsa deri në muajin tetor të këtij viti Kosova ka eksportuar mallra në vlerë rreth 80 milion euro. Dallimi në shkëmbimin tregtar me Shqipërinë, kryetari i dhomës së tregtisë Skënder Krasniqi e arsyeton me mungesën e prodhimit në Kosovë. Megjithëse kemi rritje të importit nga Shqipëria, ndërkohë që vendi jonë po vazhdon të stagnojë me fuqinë prodhuese tona dhe eksportet, po krahasu me vende tjera jemi më mirë. Do të duhej që edhe qeveria e Kosovës edhe qeveria shqiptare të bëhen bashkë, edhe bashkë me bizneset, me dhomat e tregtisë, të identifikojnë dhe të eliminojnë më njëherë, të mos merren ato. Kjo nuk po ndodh. Ne po presim që edhe Kosova ta ketë Këshillin Kombëtar Zhvillimit Ekonomik që e ka pas dhe që u shujt nga ardhja e qeverisë Kurti dhe që kjo të rikëthe dhe të gjitha këtu pengesat e adresohen drejt për drejt aty dhe ato
bashkë me dhomën e tregtisë Shqipërisë ti eliminojmë këto. Domethënë është një mundësi e jashtëzakonshme, me vende tjera funksionon, ndërsa ne me vetë si dy shtete shqiptare vazhdojmë të kemi këto barriera të palogjikshme. Njohësi ekonomist Lulzim Beqiri vlerëson se marrëdhëniet ekonomike me Shqipërinë kanë avancuar dukshëm, por megjithatë sipas tij ende ka probleme në eksportin e mallrave në Shqipëri. Marrëdhëniet ekonomike mes të dy vendeve, Kosovë dhe Shqipëri, janë në rritje sipër, sidomos pas vendosjes së taksës nga ana e qeverisë Republikës Kosovës ndaj prodhimeve serbe. Ka disa barriera të cilat janë hasë nga ana e tregtarëve kosovarë, sidomos harmonizimi dokumentacionit, kërkesat e ndryshme si nga pola kosovore ashtu nga pola e Shqipërisë, gjithashtu kostove lartë e transportit, e qëndrimit, e zhdoganimit, e tjera, janë disa elemente të cilat sigurisht që ndikojnë negativisht në bilancën tregtar. Mendoj se bizneset kosovare, njëkohësisht edhe shteti, duhet të ndihmoj bizneseve në mënyrë që të rritet edhe bilancë tregtar mes dy vendeve, duke marrë për bazë edhe. Sipas të dhënave zyrtare, vlera e importit të përgjithshëm në Kosovë gjatë vitit të kaluar ka qenë mbi 5.5 miliard euro, ndërkaq vlera e eksportit mbi 800 milion euro. Në tregun e gjelbërt në Prishtinë, tash e një muaj ka mbeturina të shumta. Tregtarë dhe qytetarë ankohen se kundërmimi i rëndë është i padurueshëm. Përgjithsinë nuk e merr askush. Grumbullimi i mbeturinave në tregun e gjelbër është bërë një problem shumë shqetësues për tregtarët. Njëra nga shitësat në treg thotë se puna e saj për çdo ditë fillon e mbaron në kundërmimin e mbeturinave, gjë që siç shprehet nuk është pengesë vetëm për të, por edhe për blerësit. Bëll, as mishteria s'nalet këtu, kur është e bërlogën rrimeje. Që? U më shelë dugojat për i bërlogën. Zvinë edhe zvinë. Që me bon atë shkritit? Je s'nalet e që bërlogën. Përveç pamjes së shëmtuar, tregtarët druajnë se mund të marrin ndonjë infeksion nga masa e madhe e mbeturinave. Vallahi shumë problem. Që në muj ditë as ky bërllok këtu. Unë nuk e di çka ka punë. A ka shtet këtu as ka? Që është bërllok këtu. Tu li fas muja thoj. Unë po ardhet pi mjeku të erdha që bëva ki bishuti jam hel mua. Këtu veç po rritet bërllogu, bërllogun sen tu hiq. Na bash nuk i kem kërkuina. Jem që raci tregut të mbeturina, pi bjen krejt këto shpia qenë kësa dhe për rreth edhe lokalat që si paguin tregut që rap, pi bjen këto edhe për që ta njeve nga ka grumulluat gjithë shta bërlak. Mirë nuk është se për çdo ditë përritet kanimeter edhe na e ditë kamen orë dhe njës tregut. Edhe qytetarët thonë se kundërmimin ka grumbullimi mbeturinave është i pa përbaluashëm. Edhe unë qëta është i kur erda që tu më ronë menë që i kanë lënë këtë mbeturina këtu. Po që shja gjithkojna se je veç muhe. Gjithkona, së është mirë, në të shpia, një keset që ka që pej kuzhine, se hekëm gjithë më ramje, e që esëm prijashna, shpijes, jo me lonë në këta me kapërcy këtu plët njërës. Kjo zbën kështu heqë. Përgjëtësia për heqin e mbeturinave në këtë treg, aktualisht duke të jetë pa adres. Kompania Regionale Pastrimi, thotë se ka shkëputur kontratë me tregun e gjelbërt në Prishtinë. Kompania Pastrimi ka shkëputur kontratën me tregun për largimin e mbeturinave për arsye të mosgatishmërisë për rishikim të kontratës, pasi që kompania jon ka kryer shërbim të mbeturinave më shumë se sa është faturuar. Pra nuk menaxhojmë më tregun e gjelbër dhe në këtë mënyrë nuk kemi përgjegjësi për mbeturinat e krijuara në treg. Zyra për media në kuvendin komunal të Prishtinës nuk është përgjigjur në lidhje me situatën e krijuar nga grumbullimi mbeturinave në tregun e gjelbër. Të nderuar shikues, ju falenderojmë për vëmendje, mund të informoheni edhe në portalin e Radio Televizionit 21. Mirupafshim.